problemi është me djalin e tij 15 vjeçar. Ai sa herë që vjen nuk e din se çfarë do të thotë fjala edukat, pastërti dhe limit, ndërkohë. Përshëndetje. Kam nevojë për këshillën tuaj në këtë situatë që po më bën të luj mendsh. Vërtet po e përjetoj shumë rënë. Jam 25 vjeç, e martuar dhe kam një djalë 8 vjeçar nga martesa ime e parë. Kam 2 vjet që jam martuar me burrin që kam tani, i cili është 40 vjeçar. E kam marrë me dashuri. Kemi shkuar shumë mirë këto 2 vjet deri para pak kohësh. Problemi është që ai ka 3 fëmijë të cilët i drejtohen të atit vetëm kur kanë nevojë për bankë. Për këtë nuk ka problem, sepse në fund të fundit ka detyrime ndaj tyre. Megjithse, theksoj që ai e bën pagesën që i ka vënë gjykata çdo muaj. Problemi është me djalin e tij 15 vjeçar. Ai sa herë që vjen nuk e din se çfarë do të thotë fjala edukat, pastërti dhe limit, ndërkohë që bashkëshorti im djalit tim i ri mbi kokë për këto gjëra. Ndërsa unë kur i flas atij i mbetet hatri dhe grindet me mua. Një nga problemet që mua më bezdis më shumë është kur djali im si fëmijë që është del me brej. Burri i bërtet dhe nuk e lejon, ndërsa djali i tij 15 vjeçar rrin nëpër shtëpi me to. Zënka e fundit që kisha me të është pikërisht për limitin që ai zgjohet në mëngjes. Zgjohet në mëngjes dhe deri në 12 të natës rrin në PlayStation. Kur fol në telefon, buforin e muzikës pa ndërpre. Unë nuk po mund ta duroj më dhe i kërkoj t'i caktoj një orar për lojrat e tij. Im shoq nuk pranon dhe më bën mua fajtore. Më falni, por është situatë e padurueshme. Unë kur nuk i kam fol sepse ti po i bërtet djalit tim, ndërsa unë djalit të ti nuk i them asgjë. Gjysën e fjalës ja them atij që ti thot të birit. Unë një herë e këshilova, i thash mos pi redbull, se ora 12 e natës nuk është për moshën tënde. Burri im u prek shumë. Ju lutem më jepni një këshill pasi jetoj jashtë shtetit dhe jam pa dokumenta, po pres edhe një vit për letrat. Ju lutem më jepni këshillat tuaja sikur të ishit në vendin tim, pasi nuk më duket e drejtë që sa herë të vi djali i tij, unë të dal nga shtëpia. Faleminderit shumë.